që lidhin familjen time shkollak dëgjojnë pak fantazis me të cilat zorzopi lidh me mua emra, ngjarje, vende. Për kë ka? Për të shuar urinë e tij të dhunshme. Është duke folur në Facebook live, po nëse ka trafik. Mbaroj. Si e shtë si? Sa një do ishte, po t'ishte, po ka që letë. Po se nuk e kuptojmë do të në mes, po? Ja këthen kur izin në rrugë dhe gjenë poshtë krevatit në shpi. Kur si ahet sytë në salë dhe gjenë të kësytë e përlotur të nënës tënde në spital. Kur si ahet fërshëllen kur del për para dhe ati gjenë që nga pros poetike. Kur të ndjek nga pas, si jenë, duke të shqyë rrugëve familjare dhe tu, dhe duke më blaqitur në mëgjës. Ma bëni gati që dhe më dzirë një pikat kryesore të ludhem, downloadojnë një pak nga Facebooku, dhe më dzirë një pikat kryesore, si? Nuk me më rëti nëzirë, më nëzirë një pikat kryesore që është duke deklaruar, më nëzirë një si headline, është duke forë për Berishën me sa kuptoja bëja. Po kur të marrë veshte për këtë folë të shqe, po ku marrë veshte që... Më është ka thith atë që s'thuhet, e kupton? Së është një monolog normal. Plena nga dhe pa pamja fytyrës që nuk është. Si s'është normal? Po s'është tani, s'mund të komentojmë atë tani. Çfarë ti komentosh atë? Vrasi natën dhe çajin ditën. Po ja urdhë komentohet ai. Është një film. Tush. Pastaj. Ti që thon atë natën. Nëse të bugatisë disa teza, çfarë është duhet të thon? Duhet disa teza. Rikthehesh. Tremin kalamajt. Tremin kalamajt më kurse. Po tremin kalamajt, ç'është kjo histori tani? Se ti